Bashiq, bukur tek Lis Shoshi që realizon Ulitje e bukur e tij, alley-oop i Bashiq që ndalet edhe me faul Lis Shoshi. Nga 7 fitore 8 humbje, por Bora falë goal average-it është në tabelë më lart. Atje e çmonton koshin Shaquan Jules. Pika e tij e 19. Ato situatat në pick and roll, definitivisht edhe mungesa e Adem Mekiqit po e bën të vetëm. Ufa! E ky tash është aksioni më i bukur sonte 23 me 18 e çmonton e then koshin krejt Adrio Bailey i jashtëzakonshëm. 8 minutave lojë në vetëm 6 pikë. Tenton me alley-oop rezultati në 4 pikë, Vllaznimi e afron, time out, Adis Beqiragishi kërkon. Pa, pa, pa. Ju kam thonë edhe në pjesën e parë disa herë. Ndeshjet këto ndeshjet mes Vllaznimit dhe Trepçës. Trepça starton në mënyrë perfekte, shumë fuqishëm, shumë furishëm. I cili edhe në çerekun e parë ishte fantastik ky asist alley-oop perfekt i Zeqirit për Dequan Lake. No look pass.